Jo, me ndoni se do jeni prap në parlament. Po sigurisht që ja jam dy fytyrë zonë. Mirë, falë. Kjo është mendimi popullit. Mund të votoj këtë doj. Jo, më fal, vendimin e popullit e caktoni ju, se ju votuat me emër të popullit apo jo? Normale, votoj me emër të popullit. Më fal, se kam harruar, kush ju ka votuar ju? Kush më ka votuar mua? Elektorati im. Që? Kush është elektorati im? Vinë nga Partia Reforma Demokratike. Partia Reforma Demokratike. Kam një kryetar, po kam dhe elektoratin tim që më kam mbështetur. Elektora, komplimente edhe për krejtë. Faleminderit. Norvegjia dhe Zvicra po kërkojnë të dalin nga Bashkimi Evropian, ne duam të hym. Ata po bëjnë referendum, e dini besoj. Po, e dini. Po pse ne duam të hym kur ato duan të dalin? Është mendimi i atyre. Pse ato duan të dalin, ne duhet të. A më nëmë se jemi më zgjuar ne se... Po pse jo, jemi të zgjuar. Jemi më zgjuar se Norvegjës dhe se Zvicra. Jemi, normale, jemi më zgjuar. Këtë me të baj pyetje, sa shkon një bërje thojsh e plot? Se për një. Ka të ndryshme, pak rëndësi ka kjo, tash. Ju për shembull? Besoj se këtu jemi po politikë, jo për të. Jo, po për plus sa shkon, si çmim, pak a shumë. Po, kjo është pak a shumë. Kjo është pak a shumë. Nëse për Norvegjinë e Zvicrën ato janë më budalë se na domethënë. Nuk them që janë budalë. Po pse po dalin ata? Është mendimi i tyre, është mendimi i tyre. Po duan dalin ata nga Bashkimi Evropian? Si mos të. Jo, është mendimi i tyre, është drejta e tyre. Ne kemi mendimet tona. E dini u që kemi parlament tjetër, kemi mendimet tona, drejt janë drejta tona. Po mirë, nuk kanë demokraci më të konsoliduar se ne Norvegjia dhe Zvicra. Jo. E kanë? E kanë, si po pse ata vendosin me dalin nga Bashkimi Evropian? Është mendimi i tyre, nuk mund të gjykoj. Nuk gjykon dot fare. Nuk e gjykoj këtë pjesë. Është mendimi i tyre, ne kemi mendim të ne duhet të futemi. Po mirë. Ne nevojë të futemi. Ju jini këto shtetet e anëtarëve të Bashkimit Evropian? Sigurisht. Sigurisht. Po se janë as Norvegjia, as Zvicra. Nuk e di. Po çfarë nuk janë? Nuk janë në Bashkimin Evropian. Po, shpresoj të futen, çka nuk janë. Shpresoj të futen. Po pse e di që po bëhet referendum? Ç'a din? Apo se zdi di që e fut kot. Nuk e di. Pa e kupton që për e bërë qaf. Ti dhe të ligjë për me. Ti për e bërë qaf nëse e pa mask. Ti për qaf. Zëti mo. O zëti mo, kësë dhe të ligjë mu. O zëti mo. He, qeshni, qeshni se ju në e kini fut.